Ndër të parat librari private që u sekuestruan nga regjimi komunist, ishte libraria Mitat Frashëri, kundërshtari i përbetuar i komunizmit. Ishte një ndër bibliotekat më të pasura në Shqipëri me rreth 18.000 vëllime, kryesisht për albanologjin, historitë Skënderbeu dhe Ali Pashte Pelene, si dhe 200 dorëshkrime, kryesisht në gjuhët anglisht, frëngjisht, gjermanisht, greqisht, turqisht dhe shqip. Libraria e tij e marrë në dorëzim nga Divizioni Mbrojtjes së Popullit në mars 1945, ju dorëzua për sekuestrim Aleksandër Butës, më vonë drejtuesi i Akademisë Shkencave për shumë e shumë vite gjatë regjimit komunist. Vetëm 4 muaj pas vendosjes regjimit komunist i drejtohet Divizionit Mbrojtjes së Popullit dhe autorizon pikrisht Aleks Butën që të marrë në dorëzim qelësat e bibliotekës Mitat Frashërit. Një thesar të vërtet, me botimet vyjëra dhe antikuar, të cilën komuniste sekuestruan të parën dhe më te jetëshuan bibliotekën kombëtare. Interesant është edhe testamenti i Mitat Bej Frashërit, të cilin po e sjell në vëmendjen tuaj. Më 4 prill 1929, Mitat Frashëri do të shkojë në notarinë e gjykatës e shkallës parë Tiranës, ku do të nënshkruaj testamentin me numërin 163. Me këtë testament, gjithë pasurinë e tij mbas vdekjes, i adhuron të kombit shqiptar. Kopjen e këti testamenti u adorzoj edhe bashkosve ti të cilët kishte besim, të cilët ishin Njazi Tirana, Sotir Kolea, Dimitër Berati, e tem, Fuat Frashëri dhe babai të Qese Frashëri. Mitat Frashëri në përmjet ti testamenti, gjithë pasurin e tundshme dhe të patundshme, librat, mobilje, i linte për krimin e një instituti albanologi, të një qendre shkencore për studiuesit shqiptar, në cilin do të kryeni studimet e tyre për historinë e Shqipërisë. Gjithashtu, në këtë testament ai kërkon që biblioteka e tij private të ruhej e plot, ashtu si i kishte mbetur e trashëguar nga jati, Abdyl Frashëri dhe të afërmit. Librave të bibliotekës tij dëshiron të u vihej vula me nënshkrimin Biblioteka Lumoskëndo, 1817. Një skicë vulës ishte përgatitur nga Eshrek Frashëri. Në qoftë se ndonjëri do të mungonte në kohën kur Mitat Frashëri do të kishte ndëruar jetë, do të zvendësohej nga Atanas Shundi, farmacist Tiran, dhe Hasan Toptani, i biri Murat Toptani. Testamenti i tij e përfundon duke shkruar këto fjalë: nuk di ku do të vendoset instituti, po në qoftë se goditet pak jashtë qytetit, do të donja varrim të jetë në cep kopshtit më të mëngjër, duke hyrë nga porta e rrugës. Mik të varë duaj në copgur të madhe në kiparis, më duket si kur do t'jem ruaj që institutit, si kur do t'marë dhe unë një pjesë pasjetësore në gjallimin e ti. Testamenti plot i Mitat Frashërit është depozituar në gjykatën e Tiranës më 4 mars 1929. Dëgjojeni, unë Mitat Frashëri në shëndet trupor të plot po bëj këtë testament duke ushqyer shpresën se pas vdekjesime do të ekzekutohet pikërisht vullneti që dëftej këtu. Që kam pasuri tundshme ose të patundshme, libra, mobila, karta, plaçka, para, i lë për krimin e Institutit Albanologjie, që t'jetë një qendër studimeve shqiptare, të mbrojë, të zhvilloj, të qendërsoje, të udhëheq studimet që përkasin Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dua që nga biblioteka private ime të mos shkëputet gjë, të gjitha librat të rinë to. Gjithsa më kanë mbetur nga imat dhe nga ungjërit, edhe që sot formojnë muzeën time familjare, dëshirojnë që të ruhen prapë në formë të një muzeje të vogël, brenda një institut. Në paqat holla, në shtëpi, në ndojnë pango se hua për të mbledhur, duke u bashkuar me shumën që do mirret nga shitje librarisë, dua që të përdoren të gjitha së bashku për të bërë shpenzimet e një godine e cila të shërbej si Institut Albanologjie, një godine mjaft për të nxënë bibliotekën dhe për zyrtar. Dëshira ime është që kjo shtëpi të jetë mjaft e gjerë, sa për të pasur një ose dy oda, ku të mund të bujtin dhe të rrinë mysafir studimtar albanolog të huaj që vijnë së jashmi. Në qoftë se në vdekjen time ka mundur të godit vetë në nojnë shtëpi, instituti do të instalohet atje. Atëherë dollat e produktuara, si them më sipër, do vihen në një bank të sigurt dhe interesi tyre do të përdoret për qëllimin e institutit, sidomos për të shtypur libra ose për të enkurajuar botimin e tyre. Libraria ime dëshiron që të shitet ashtu siç është, e tëra bashkë, jo copa copa, dhe në qoftë e mundur të mbaj emrin që e kam dhënë. Librave të institutit të vihet vula ime, Biblioteka Lumoskëndo, 1817, dhe të ngjitet ex libris. Vula do të gjendet në tryezën time, në shtëpi,
e gatinj, kurse eks libris është vetëm një skicë bërë prej hyshre frashëve. Instituti do tjetë në kjurje në një komisioni, bërë prej drejtorit të bibliotekës dhe muzeës së shtetit në Tiranë, bibliotekë dhe muze kombëtar, kryetarit bashkisë Tiranës, një funksionari të Ministrisë Arsimit, kryetarit të diktimit civil, drejtorit Institutit Arsimor Shqiptar më të lartë të Tiranë. Për zbatuar testamentin tim dhe për të ngrehurin e institutit, lësit ngarkuar prej meje këta zotrinj, Njazi Tirana, Sotir Kolea, Dimitri Berati, Medi Frashri dhe Ethem Fuat Frashri. Zotit Njazi Tirana i jap parën që të kujdeset edhe si një notabël i krye qytet. Në qoftë se një prej këtyre zotrinjve gjendet absent për një ose tjetër shkak në kohë të vdekjesime, atëherë do të zërë vendin e tij ose tyre Athanas Shundi, farmacist Tiranë, dhe Hasan Toptani, i biri Murat Toptani. Me të mos ndodhur më tepër se dy, ata që gjenden janë të ngarkuar të zgjedhin aq antar sa mungojnë prej numrit që shnojun. Ngarkojnë prap baban e tekjes së Frashërit, kryetarin e bashkisë së Frashërit dhe më plakun nga antarët e bashkisë së Frashërit, të kenë mirësinë dhe të kujdesen për mbarimin e dëshirësime që shtrojnë në këtë testament. Do në filles të punës, do edhe çdo mot duke kërkuar që të botohen edhe çdo mot duke kërkuar që të botohet veprimi dhe bilancioja e institutit. U shqenj besimin e plot se kjo dëshirime do të zbatohet besnikërisht prej pasanikëve të mi, ndër gjithë shekuj që do të vi, dhe lutja ime drejtuar fuqisë madhe, që tani se kuptojmë do tjetë të kenë gjithë shqiptarët ideal në përparimin dhe të nalëtësimit kombi, që shqiptarizma të bëhet një dëshirë dhe një konviktimi thellë dhe që çdo kush të kuptojnë se e mira kombit është dhe e mira jonë private, se nderi dhe lavdi shqiptarëve dhe gjithë është edhe nderi dhe lavdi unë personal. Nuk di se ku do të vendoset instituti, po në qofë se goditet pak jashtë qytetit, do donja që varrim të jetë në një cept kopshtit, më të mëngjër duke hyrë nga porta e rrugës, mbi këtë varrë duajnë copkur të madhe në kiparis, më duket si kur do t'jem ruaj si institutit, si kur do t'marë dhe unë një piesë pasjetore në gjallim. Me këto dëshira dhe shpresa po në nënshkruaj me dorën time këtë testament, Mitat Bej Frashëri. Mirë po nuk ndodhi kështu, sepse komuniste përndoqen pa mëshirë i lindasin e shquar. Mitat Frashëri është kolosi fundit i frashalinjve. Sa më shumë lexon për veprimtarinë e tij, aq më shumë dashuron këtë figurë të pakrahasueshme kombëtare. Këtij punëtori pa interes për Shqipërinë dhe shqiptarët. Shkollën diplomatike e kreu në Stamboll, por studimet më të vlefshme albanologjike, letrare, diplomatike, Mitat Frashëri kreu me shumë sukses në nënhijen dhe ndikimin e drejt për drejt të Naimit dhe të Sami Frashëri, gjergjallarve ti. Jati Mitat Frashëri ndërroj jetë kura ishte shumë i ri, por jati Abdyl Frashëri ka lënë një amanet të regjistruar. Po, unë kam një djalë të vogël, i thoni se në qofë se dëshiron të ketë bekimin tim, duhet vazhdoj punën që unë isa, por mjerisht nuk e qova deri në fund, dhe të sillet kështu si që po sillem unë. Në qeverinë e parë shqiptare të Ismail Kemalit zgjidhet ministër, dhe njëkohësisht pas disa muajsh është ministri i parë shqiptar Jep Tërheq. Jeta e tij diplomatike ka vazhduar një herë si këshilltar për punë të jashtme në qeverinë e Prinçvidit, pastaj konsul në Beograd dhe Athinë. Në vitin 1920 shpëtoi qeverinë e Lushnjës nga kolapsi financiar, duke u dhuar për në Amerikë. Është një figurë ndritur që meriton kujtesën dhe nderimin tonë. Faleminderit.